se erdhët në 360 grad, jemi si gjithmonë në ABC, drejt për së drejti, në emisionin ton, i cili në të vërtet ka hapur një kryetem shumë të madhe, që na vjen direkt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju e dini që po zhvillohet një summit historik i NATO-s, aleancës më të madhe ushtarake të globit, e cila me pak fjalë, paktën e përmbledhur në fjalën kryesore të presidentit Biden, përcaktoi linjën strategjike dominante të kësaj aleance edhe për një kohë të pacaktuar. Pra, të paktën deri në zgjedhjet presidenciale amerikane, pasi që plateja e përfaqësuar nga kryeministrat dhe burrat e shtetit gjithë vendeve anëtare të NATO-s mbështetën dhe nuk patën një emocion kundra, përveç Orbanit, mos gaboj, ndaj kësaj linje, e cila është luftë dhe vetëm luftë kundër Rusisë për të bërë të mundur rezistencën e Ukrainës. Por sot është edhe një ditë interesante edhe për realitetin shqiptar, të cilën nuk mund ta ignorojmë, pavarësisht se unë mendoj që ajo që ka ndodhur këto ditë në Shtetet Bashkuara të Amerikës është shumë e rëndësishme për gjithë planetin, por le të kthehemi disa pak sekonda në sheshin përpara kryeministrisë, ku opozita po zhvillon një protest. Protesta, nuk e di ato kemi një pamje më të hapur apo po. Protesta ka një, jo, mbaj pamjen, lutem, keni? Protesta opozitës u mendoj që ka tre arsye të mira, të cilat i bëjnë shoqërisë. Së para demonstrojnë që ka protest, pra që ka opozitarizëm. E dyta që e drejta e protestës, falë Zotit, është një drejtë kushtetuese e respektuar dhe e respektueshme. Dhe e treta që është pak më e hidhur, pra ata që protestojnë, krijohet bindja dhe perceptimi që jemi një vend me perfeksion demokratik. Megjithëse të fjalën perfeksion në analizën time unë do ta hiqja, sepse perfeksion demokratik nuk ka asë të vëndet nordike që mbanë rekordmenet e kësaj. Pra, me gjithë, për informacion, që ose do kemi, ose do ketë zhvillime, shpresojmë jo, të natyres dramatike apo eksplozive të protestës, ne kemi trupa tona të gjerimit, pra operatorët dhe gazetarët tonë në teren, për t'ju dhënë në mënyrë të drejtë për drejtë informacionin e momentit fundit. Kthehemi në studio, atëherë tema mbetet Shtetet Bashkuara të Amerikës, luftë dhe vetëm luftë kundër Rusisë. Për këtë temë kam panelin tim, një pjesë që e njihni gjithmonë. Rivjen në studio Kolonel Çuko, mirëmbrëma Kolonel. Mirëserdhe në 360 gradë. Drita Ngoxhe, kapiten, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kapiten dhe gazetar. Kapiteni i rangut par Artur Meçollari. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe Elida Bozhegu, avokate si dhe eksperte të drejtës ndërkombëtare dhe shumë gjëra të tjera. Elida, të lash në fund dhe doja ta filloja për atë që thua analizën tënde të parë në lidhje me këtë deklaratë shumë të fortë të Biden, por bjes, them më mirë të dëgjojmë çka ka thënë Bideni në këtë summit, sepse ndoshta do na orientojë më mirë. E kemi si korin numër 1, më vjen që e kemi e jap. In Europe, Putin's war of aggression against Ukraine continues. And Putin wants nothing less than Ukraine's total subjugation, to end Ukraine's democracy, to destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map. And we know Putin won't stop at Ukraine, but make no mistake, Ukraine can and will stop Putin. Today, I'm announcing a historic donation of air defense equipment for Ukraine. The United States, Germany, the Netherlands, Romania, and Italy will provide Ukraine with the equipment for 5 additional strategic air defense systems. And in the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional tactical air defense systems. The United States will make sure that when we export critical air defense interceptors, Ukraine goes to the front of the line. This remarkable progress
proof that our commitment is broad and deep, that we're ready, that we're willing, we're able to deter aggression and defend every inch of NATO territory across every domain, land, air, sea, cyber, and space. Dhe e dëgjuat Bidenin, e pesë sa radikal, nuk që dëgjuat në e presidentin Biden të fliste për centimetre katror të apsirave të NATO-s dhe për një, si thua, një platformë radikale në mbrojtjen e apsirës politike, geopolitike të NATO-s. Po së ndoshta është edhe preludi diçka e më të madhe se kaq të njëjta? Në fakt, në ato pak rreshta mendoj që thuhet shumë, indirekt, bio për qënë dramatike, por edhe pak dramatizm kam brënda, duket si një shpallje lufte, që shtetet e bashkuara i bëjnë Rusis. Mënyra se si, Ukraina tashmë nuk është më lufta Ukrainë-Rusi e mbyllur territorialisht, por është lufta parsisht të udhëhequr nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Një sekondë se shof një problem regjizorial, po, qëfar ndodhi? Qëfar ndodhi, nuk e dim. Okej, po. Ale ka për dhe një nga fëndimin, sepse jo, u fut për dashje një të shëtim dajë. Isha duke thënë që aktualisht vëmëndja e Bidenit është postuar në diçka përtej Ukrainës që lidhet me NATO-n. Dhe fakti që thret edhe në deklarat NATO-n, mbrojtjen territoriale, dhe në të gjitha linjat e veta, tok, det, ajër, dhe ajo që është sot cyber war, kuptohet që indirekt është një shpallje lufte midis SBA-s dhe Rusis. Kuptohet që ka komplikime mbrënda, sepse në momenti që thirret NATO në loj, të gjitha vendet janë gati për dhepuar. Pra, thirret një aliancë ushtarake. Aliancë ushtarake, por problemi është që po zgjerohet. Pra, me këtë deklarat duket si kur po zgjerohet qëllimi ndërhyrjes në Ukrainë. Dhe kjo do tjetë rezikshme në muaj që do të vinë. Varet Rusia si do të nëpërgjigjet. Na, bashkohet me ne dhe Agim Krestiqi, ekspert i geopolitikës, e cilë është të Skype nga Kosova. Më mbrama, Krestiqi. Okej, Kolonel Çukon, si e percepton dhe si e analizon këtë deklarat shumë tash për të Bidenit? Kjo ishte, në fakt, një deklarat e drejt për drejt, se sa e ashtë për ishte, mund të dim se sa thell mund shkoj ashtë përsia një aleance më të madhe të botës sot, po kjo ishte deklarat e drejt për drejt e presidentit Biden në emër të aleancës, ku theksi vihej tek deterenca. Unë e kuptova deterencë. Pra, ishte i deklarat që i thoshte... Pra ta që nuk e din termin deterencë? Frenimi, stop, deri këtu, mos shko më tutje, sepse alianca është determinuar që të shkoj dhe ajo më tutje më thellë për të mbrojtë qëllimet dhe synimet e veta geostrategjike. Sa më pëlqeu tjetër, edhe duke analizuar dhe si ushtarak, ishte e që ai foli konkretisht për sisteme të mbrojtjes kundërore, për sisteme të përvendosjet sistemeve me rrezet gjatë veprimi, sisteme amerikane në Gjermani. Kolonel, jemi në përplasje, po shkom dhe të përplasjes? Por unë mendoj që... Sepse në fjallët e presidentit Biden, që është komandant i përgjithshëm i ushtrisë dhe bashkuarit të Amerikës, nuk ishte dyzime, për themi, ishte një tolerancë po thuaj se zero. Unë mendoj që kjo përplasja ka filluar. Në rastin më të mirë është përplasja në kufirin me Ukrajinën, në rastin më të keqë është përplasja në të gjithë vijën e kufirit që e përmëndi dhe para një muaj Bideni, nga shtetet Baltike e deri në Balkan. Pra, unë mendoj që përplasja ka filluar. Oke, Gojaj? Është për të ardhur keqë që presidenti Amerikës ka ngatruar fjalimet, pra në samitin e NATO-s ka mbajtur fjalime që duhet mbante në konventën e demokratëve në korrit, në gusht, po duke qënë se presidenti vuan nga demencia, kjo nuk është nëj, edhe pranohet, pra nuk është nëj problemi madhë. Asni fjal nga to që tha presidenti Biden nuk reflektohet në deklaratën e përfundimtare
të samitit e NATO-s në Washington. Është një deklarat me 32 pika, asnjë nga ato gjëra që presidenti deklaroi nuk reflektohet në atë deklarat përfundimtare të NATO-s. Deklarata përfundimtare të NATO-s përcakton qartësisht që i qëndron vendimeve të dy mbledhjeve të dy samiteve të mëparshme, të atit të Madridit dhe atit të Rigës, dhe përcakton në pothuajse 15 pika që në asnjë moment alianca nuk shef përplasje me Rusinë dhe nuk ka ndërmend përplasje me Rusinë. Edhe pse po cakton një përfaqësues të saj në Ukrainë për të koordinuar ndihmat, nuk po bëhet me qëllim të përplasjes në asnjë mënyrë për të përplasur dhe nuk pranë, por përplasja thotë një pikë të veçantë, pika 13 dhe 15, ku thotë që do të vi vetëm në rast se Rusia cënon integritetin territorial të një vendi të NATO-s. Prandaj them që presidenti amerikan thjesht ka ngatërruar fjalimet. Kuptova, kjo është një mënyrë elegante për të thënë që ja ka futë kot, por ka diçka të cila nuk lëviz. Është shifra e përmendur dhe që pasqyrohet, që është vendim, se fjala e presidentit të Bashkuar të Amerikës nuk është një fjalë, është çek, pra është një akt, është një veprim institucional. Ai ku flet është sigurisht vepron dhe Departamenti Amerikan i Shtetit sipas fjalës tij. Pra bëhet fjalë për miliarda dollar të tjera në armatime të përcaktuara, ja konkretësia që tha Koloneli Çuka, të cilat tani do të vazhdojnë të jenë... Janë premtime të bëra të cilat nuk i ka ndorë presidenti, por çdo lloj ndihme që kalon një shifër caktuar do të miratohet në Kongresin Amerikan dhe në Senatin Amerikan. Pra, këto janë premtime të bëra siç janë mbledhur më parë. Janë premtime të pabazuara në asnjë lloj shifre, në asnjë lloj dokumenti. Pra, kjo tregon që burokratët në shpinën e bardhë qëndrojnë mbi analistët e CIA-s dhe mbi analistët e Pentagonit. Analistët e CIA-s dhe Pentagonit tregojnë diçka tjetër. Burokratët në shpinën e bardhë kanë vendosur të veprojnë në një mënyrë tjetër pa marr parasysh deri më sot në asnjë moment këto analiza të specialistëve. Ja tani, një sekond, gjoze se unë i kërkova një, më fal, që ta bëjmë bisedë, që kërkova një perceptim të parë gjithë. Unë kërkova me Sollarit një ndihmë në lidhje me një sket për sa i përket ndihmave ushtarake të cilat për cilat foli presidenti Biden dhe i kam më të freskët këtë gjë. Shohim tani se sa janë premtime apo sa janë realitete. Me Sollarit, lidhje me deklaratën e fortë për mendimin tim të presidentit amerikan dhe për atë konkretësinë e armatimeve dhe e strukturimit ushtarak të ri të aleancës. E para deklarata e presidentit Biden është e qartë që ne do të ndihmojmë Ukrainën deri në fund, deri sa ajo të fitojë luftën. Pra nuk mendon që ka ngatruar fjalën. Nuk ka ngatërruar, por në qoftë se i referohemi deklaratës, deklarata thotë 32 krerëve të shtetit dhe të qeverive. Rusia përbën kërcënim të qartë dhe të dukshëm ndaj aleancës me qëllim rikonfigurimin e arkitekturës së sigurisë euroatlantike. Është shkruar në deklaratën e fundit të samitit, që do të thotë që deklarata e presidentit Biden për të mbështetur Ukrainën, deklarata e fortë, përputhet plotësisht me qëllimin të cilët Rusia i ka vënë vetes dhe e mishëruar në deklaratën. Pra, polemika edhe me Gozhen është që në aktin final, ajo është e pasqyruar. Është e pasqyruar qëllimi të gjëre kjo. Së është në gjëre. Por është mbështetur dhe me deklaratë direkte nga presidenti të këtij konflikti. Pra, kjo është përcaktuar prej fillimit. Shera e parë që ndodh. Duhet kuptojmë që presidenti ose alianca konsideron çështjen e Ukrainës vendimtare në të ardhmen e saj. Dhe për të mos shtrirë më tepër konfliktin, lufta vendimtare për mbijetesën e aleancës do të jetë në Ukrainë. Pra ky është skema mbi të cilin po funksionon dhe ndihma që aleanca do të japi Ukrainës është e pakufizuar në lidhje me këtë. Dhe kjo është bas 61 miliard do të jepen edhe të tjera, do të jepë Europa ose NATO ka vendosur 43 miliard dolar, pra për te i 61 miliard, pra u bën rreth 102-103 miliard të deklaruara deri tani, që do të thot 100 miliard për Ukrajinën, do të thot të balancosh buxhetin e Rusis të përdorur në Ukrajinë, apo të përdorur për Ukrajinën. Pra kemi një balancim nga pikpamja financiare e luftës në Ukrajinë. Qartë. Krasniqi, nuk e di ando që debatë. Po. Sigurisht ne do përqendrohemi më shumë në pjesën e dytë të misionit, po edhe në këtë pjesë që u ndërhyni. Pra si ekspertë gjeopolitike, si u duk ky fjalim i Bidenit dhe përpara se sa të më thuash diçka, kam një deklaratë të zëdhënësit të Kremlinit, i cili
ndryshe nga ajo që na tha zoti Goxha, e ka marrë shumë seriozisht Peskovi, Dimitri Peskov, atë deklarat të Bidenit dhe thotë që sipas Peskov, Rusia do të përgjigjet me masat koordinuar për ta mbajtur NATO nën kontroll, por dhe kjo do të vazhdoj në mënyrë gjithmonë më të fort. Pra, të dosh, si bas ti, përballimi i Federatës Ruse me NATO do vazhdoj. Kjo fakt s'ka në gjithë tre, por të paktën ai e ka komentuar në mënyrë më të drejtë për drejtë presidentin Biden. Kastishe. Në fakt, deklarata e presidentit Biden e shën dy apo tri këndvështrime të cilat dha një mesazh të qartë. E para e reflektoi kompaktin e aleancës së NATO-s, gjë që Rusia vazhdimisht ka bërë përpjekje që ta përçojë nga brenda aleancën, mirë po kjo u dëshmua që megjithatë NATO është qëndron unike sa i përket veprimeve të saj në Ukrainë. Elementi tjetër që mund të deshifrojmë ishte sepse do të ndihmohet në atë mos Ukraina, sa që do të fitoj ajo vetë luftën ndaj Putinit. Nuk tha që NATO do të fitoj luftën, tha po Ukraina do të jetë ajo që do të mund Putinit. Do më thonë, bazuar në këtë çfarë tha presidenti, ja për të kuptuar se që do të ndihmohet Ukraina në atë mos, sa që tjetë në gjendje të mpusht vetë të Putinit. Elementi tjetër, që është jashtëzakonisht e rëndësishëm, është sepse e bëri Ukrainën pjesë të restrukturimit të sigurisë së aleancës veri atlantike. Shka nënkupton kjo? Dha mesazh që Ukraina në tardhën do tjetë pjesë e forcave veri atlantike. Këto janë disa elemente të cilat kam mundur ti deshifroj nga prononcimi i presidentit Biden këtë summit të 75 vjetorit të Aleancës veri atlantike. Ok, Kastiqi, atë, Goxhaj, së në dakord shumica me ty? Për çështjen e Ukrainës në NATO nuk është pati asë gjithë re, është një premtim i bërë që prej fillimit luftë, sa e kanë kërkuar Zelenski për që NATO, ata kanë thënë që Ukraina në të ardhmen do jetë, po kjo ardhmja, ju kujtohet është si puna, kjo ardhme është edhe pa datë, pra është si puna atyre kur thoshte Vebia Limuça që do i kthej paratë e VEF-s me datë 1. Po se kur ishte kjo data 1, askush nuk i bindën fije. E kështu është edhe puna e NATO-s në Ukrainë. Mos është pak një trajtim shumë më më sipërfaqshëm se sa. Po nuk ka asnjë fakt. Pra ti thuash tjetër që ti do jesh dikur në NATO. Nuk ka, është e njëjta gjë si themi edhe kusht që edhe ju do jeni NATO, po s'ka si. Është edhe moneda që përdor Goxhe, po tani NATO ose në fakt e bashkuar në përplasjen me Rusinë. Nuk ka asnjë lloj vlere. Kosa Aleanca nuk ka qëllim të hyrë në luftë me Rusinë. Nuk mund të pranohet Ukraina në NATO për aq kosa që Ukraina vetë në konflikt. Do të thotë, në momentin që Ukraina bëhet anëtare NATO-s, NATO automatikisht ka hyrë në luftë me Ukrainën. Por, kur ata thonë që deklarata ishte antarësimi është i paktyshëm, që do të thotë, në momentin që Ukraina do të plotësoj kushtet nga pikpamja e integritetit territorial, atëherë do të jetë ditën tjetër do të jetë anëtare NATO-s. Kjo ishte. Pra indirekt është nëse kur të fitoj luftën. Më shumë nga pikpamja e sigurisë, pra kur të jetë paqe. Nuk ishte kjo në rendin e ditës, unë perceptova. Paqja është tjetër gjë. Më falni zoti, unë perceptova diçka më të rëndë se kaq. Nuk perceptova asnjë premtim, asnjë angazhim për por një thirrje për një radikalizim të qendresës dhe të angazhimit të NATO-s si një etër. Pra nuk ishte një fjalë do si do. Ndoshta mund të ketë patur edhe teksa më elektoral dhe këtu sigurisht që fushata elektorale ndikon, por duke si një fjalë që programonte diçka që nuk mund të thuhej në atë moment. I vetmi radikalizim është koordinimi i ndihmave. Pra deri më tashi s'ka pasur një koordinim të ndihmave nga NATO. Po, tashmë krijimi i kësaj. Ka i dimne, Koçe.
Ose ardhë këtë gjithë, se për shumë... Nuk ka pas, çdo shtet ka dhënë vetë. Nuk do la thonë, nuk do la e thonë të gjitha, apo jo, se pastaj çu kuptua. Po jo, po kjo do ishte, nuk është diçka që mund të mbahet e fshehtë. Pra kjo koordinimi i kësaj ndihme, pra tashmë do jetë një selje NATO ose një zyrë veçantë do merret me koordinimin e këtyre ndihmave. Në paradhomat, nëse mund të shtoj diçka që ishte për pjesën politike, në paradhomat e samitit, delegat ose më saktë ish këshilltar të presidentit Trump, që kanë mbajtur funksione të larta drejtuese, kanë patur disa takime, po thua se kok më kok me 5 vëndet të cilë do t'japin dikma për Ukrajinën. Që e bashkuar Rumania, Italia, Franca dhe një tjetër që... Holanda. Dhe Holanda. Dhe nga, themi, kanale diplomatikë është mësuar që përfaqësuesit e këtyre vëndeve, ish Shëban, janë distancuar nga çfarë do lloj komenti në lidhje me politikën e Trumpit që pritet së shpejti të kandidojë dhe do të jetë një nga kalet e kuajt e luftës për sa i përket luftës në Ukrainë dhe kanë refuzuar të hynë në çfarë do lloj forme trataktive apo bisede për vendimarrjen që ka ndodhur këtu. Sure. Dhe kjo ka diçka sepse nëse do të ndodhi ajo që pritet, paktën për sa i përket zgjedhjeve elektorale së shpejti në Amerikë, erdhi në ndori. Jo, dua të rim. Fati jo, dua, po ka lidhje sepse jo. Analizën, po. Jo, dua ta them sepse kjo deklarat pastaj do të shëmbet nëse do të kemi një skenar të dytë. Ja, dëgjojmë kolegën. Ose do të paraprihet me veprime të shpejta. Okej. Okay. Un kam dyshimin që do ka diçka që vlon, nuk është thjesht një bluf. Korel, çfarë mund të jetë kjo? Nuk e di çfarë perceptimi ke ti se ndoshta perceptimi un pa dhe një perceptim shumë alarmant në kuptimin nga mënyra se si e se unë dëgjova gjithë fjalimin, ne morëm vetëm një ekstrakt nga toni po. që pati presidenti Biden. Edhe un ndaj thuajse të njëjtin mendim me ju, po në radhë para ai tregoi vendosmërinë e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Aleancës. Shiko, le të analizojmë shkurtimisht pasojat që solli sulmi rus mbi Ukrainën. Qartë. Nga ana strategjike. Nga ana strategjike e forcoi dhe e zmadhoi NATO. Si në territor, si në popullsi, si teknologji e para. E dyta, nga ana geostrategjike... Pra ta që sa të vëmëndshëm, kush janë vëndet që u trëmbën humbën, hoqën dorë nga neutraliteti dhe bën pjesë e NATO-s. Finlanda dhe Suedia. Finlanda dhe Suedia. Jo, se po është pjesë gjithet... shumë e rëndësishme e krahut verior, si për këto dy vende, si për Rusinë. Tani kufiri i Federatës Ruse me NATO u bë 1000 ca kilometra më i gjatë. 2000 ca kilometra. Okay. Nga ana geostrategjike, janë ravizuar tashmë dy kampet e mëdha botërore, Alianca. Por jo, kemi edhe humbja ma. Kemi edhe humbja në Ungarisë, e cila po duke të surë është një këmë në aliansë. Jo, nuk e besoj. Ka blof e ka i urbanë e të? Po, pa dyshime ka blof për të marë në një përfitim politik që e mendonë që mund të kërkoj. Nga ana ekonomike, pra, Rusia... Në qëse do këtë një angazhim, falë që të që konkurë, që do këtë një angazhim të natyres më të mpretë, u shtarake të nivellit NATO-s, urbanit do t'i bindet NATO-s, apo do... Urbani pa dyshim që do t'i bindet NATO-s, do t'i bindet Amerikanve. Pastaj, fuqia e Hungaris në Allianz është pa përfilsme. Është pupull. Është pa përfilsme. Është, le të themi, është pak me madhe se sa e jona. Fuqia e Hungaris, Gote? Si shtetë, si ekonomi, si ushtri, si fuqi. Si fuqi jam dakord me Kononel Nelçukun. Por, si pikë strategjike, në rast të përballjes me Rusin, ka shumë rëndësi. Pse? Sepse i bie tjetë kufi nëse po të përballen. Nga do kalojnë forcat, nga do kalojnë trupat, vetëm nga Polonia. Po të pushtohet Ukraina nga Rusia, okej, i bie tjetë kufi. Ukraina, po këtune po flasin për vendosmërinë e NATO-s, që të mos lejoj këtë gjë. Po si do që tjetë, nuk mund të hynë, pra, në rast të trupat nëse do të hynë vetëm nga Polonia dhe nga Rumania, janë vetëm dy hyrje. Pra sërisht Hungaria ka një vend strategjik në aleancë në rast të një përplasje. Planet strategjike të afrimit të trupave, të afrimit materialeve të logjistikës. Le të lëmë strategjisë vetë NATO. Ju po flisni për strategji. Kur flasim për strategji, atëherë kjo është pjesë e strategjisë. Pra strategjia vendodhja saj strategjike është pjesë e strategjisë. Ka vendodhje strategjike në rast të përplasjes me Rusinë, këtë po them. Po si fuqi është ajo që thoni ju, s'ka rëndësi.
Nga ana ekonomike, përsëri NATO dhe perëndimi është 60 herë më i fuqishëm se sa Rusia. Mund të të ndërpresim duke... një sekund, Kornel, sepse më thonë që nga protesta, lutem ka pak acerim, janë hedhur disa molotov në drejtim të kryeministrisë. Dhe që se kemi gati pamjet kerit, lutem ndjes, por jetojmë këtu dhe duhet të pasurim. Pse më thoni dhe si keni pamjet gati, më fani? Ka një problem? Kemi pamjet, kemi burim, keni? E rrjent. Po se molotov kanë, po të kishin bomba dhe ato do t'i hithshin, po molotov. Ate, kur t'i keni... Zdin t'i përdorin. Ato dyta zdin t'i përdorin. Jo, është Berisha duke folur, s'paska. Oke, doktorin, ata që duhen e ndjekin pasaj në YouTube. Po, se dhe preva Kornel Cukun, pas e me njerë me shëllare, po. Ekonomikisht... E nga molotov ju shëtësohem, unë që një për. Ekonomikisht, unë shikoj që absolutisht alianca perëndimi është 60 herë më i fuqishëm se sa Rusia. Nga ana tjetër, sankcionet që ka vënë perëndimi Rusis kanë filluar të japin efekte. Në fushën e prodhimit të armatimit rus. Do dini që tanket moderne të 90 ruse janë bazuar, sistemin e zjarrit e kanë bazuar mbi një sistem francez, i cili është ndërprerë. Po kështu avionët, po kështu luftanijet. Dhe pse në industrinë e armatimit rus ka kooperim me perëndimin? Po, ka pasur kooperime. Patyshim pa T-90 është ajo armada e famshme? Jo. Kanë materialet e përdorin të fish T-14. Kanë pasur kooperime me francezët. Rusët deri në 2014-ën kanë porosit dy helikopter mbajtëse në Francë. Ndodhi pushtimi Krimes dhe ju ndërpre kjo. Pra, gjithsesi në të tre rrafshet, rrafshin strategjik, geostrategjik, strategjik dhe ekonomik, Rusia është e humbur përballë. Po mirë, fakt to bëshllëqe nuk ja plotson. Ja pamjet, kemi pamjet. Na jeni pak pamjet, lutem. Në full screen, të lutem. Po. Atëherë. Janë hedhur, po. A ka kështu efekt zanor apo janë kështu në heshtje? Jebet plot efektin të lutëm. Po. Jo, vetëm pamje, nuk ka nevojë pa koment, flasim vetë. Nja 30 sekonda. A, duke folur doktori, ndërko që e hidhen molotov. Po nuk i mbi vendosin fjallës, nuk e di, ne. E mbështesin fjallën doktorit me fëqek zjarë. Japin zjarë. Oke, ta digjëm, sepse... Ndërko që po japim këto pamje, dhe është i kuadrat që nuk e kuptojt që ato, a protesta. Oke. Falë, Kornel Cuko, këto... Jo, mbaj pamjet. Këto molotovët, se dhe që jemi në këtë klim, kaluam të një nga beteja e madhe geopolitike ke kjo e kryeqytetit. Molotovi, nga se përgatitja dhe kure ka originën? A benzin me një piksës, kaj. Një? Një piksës, që e trash pak atë si benzinën e trash edhe... Tari kur aji, molotovi hitet, ndizet më përpara fitili? Ndizet i fitili dhe kur shpërthen ajo, merë flakë. E ka originën në pamundësin e ruzëve për të dalur tanket gjermane në luftën e dytë botërore. Edhe shpikën këtë loj që të dishin motorët. Që të kjo një temperaturë shumë të lartë, kjo një benzina. Dhe i vinin flakën motorët të tanket gjermane. Pra pamundësia e ruzëve për të dalur tanket gjermane në fillim të luftës. Qartë. Pra tani kjo kryon një temperaturë shumë të lartë? Po, kryon një temperaturë... Mi e pak planin e matë, të ludhem, planin e matë, ta shohim se vazhdonë. Kryon një temperaturë... Bombardimi me molotov vazhdonë. Rreth 900 gradë Celsius. Po, pra i sa digjet. 900 gradë Celsius. Ne vazhdojmë, komentojmë, pamit i kemi aty. Pra është filimi i... Kjo është një lojna palmi primitiv. Oke.
Enida, si do duket kjo pamje? Tani... Protesta mirë, po tani kjo na... Qa i shton, po qa i shton protestës kjo? Unë abidhem me këto. Në fakt... A? Abidhem se organizatorët si lejojnë, Ndoshta është për kamerat e huaja, se të thonë që po bëhet tami... Po, në fakt, jo, nuk mendoj që është kjo, më shumë e shëmton protestën për një arsye, sepse i gjuajnë kujt, i gjuajnë asgjës. Pra, Molotovi, gjuajnë në një drejtim, dakord, është ajo mos bindja, le themi, civile, përsa i përket regullit dhe mos mbajtjes, që a janë armë të rezikshme, sepse Molotovi është armë rezikshme. Jo, unë nuk kam parë një kaj shumë Molotov të idhen. Mje pak efektet e jësë duhet si luft, tani. Është revolta, forma e shprejes revoltës për atë që është kauza e protestës. Unë s'kam parë një kaj shumë Molotov të idhen. Mëse janë 10 veta, porositur, paguar, që i hedhin ato. Nuk është vështirë të bësh Molotovi, mi afon kesa që shëbira. Nuk kaj shumë, tani që do të bëjë policia? Policia po mba një qëndrim shumë korekt, me thënë drejtën, sepse nuk për reagon. Më porri, po mba në të linjën e vetë, kontrolën dhe nuk për reagon. Nuk di gjithë kërë ministria se janë marë masa dhe kjo është historie për sëritur, nuk është... Jo, në këtë sasi ka i të madhe, nuk është parë në. Nuk mërë flakë, sepse dhe të të hekur... Ke parë në e ka shumë Molotov që dhe... Baj Molotovës. Jo, po që pamja është të rejse, do me thëmë për efekt viziv, ka goxha efekt viziv. Po, për kamera dhe për shumë. Ka goxha efekt viziv, në fundit... Not proteste me në formë të dhunshme, por është dhunshme thjesht ndaj objektit, shyshyr që është ndaj objektit dhe jo, nuk prej ka... Nuk kemi të parët që kemi pa. Përdorur Molotov, në më thëmë. Jo, që është që ndërkohë që flet doktori, i cilë nuk dëgjohet fare me sa kuptojnë, sepse nuk goditet me Molotov kërë ministria, ja të shohim, jemi të detyruar. Doktore, ka godit me antitank kërë ministrinë? Si të e zoni? Se shë si gje. E ka godit me antitank, po menduam që ishin skena që nuk do përsejti shkena të njerë. Ure, i lere efekti më buref. Do të vigjoj zhurma, apo si gjohë? Shpërtar dukesë, është pronë e përbashkëve. Si? Ka pushtuar atë televizionin e... Shpërtar dukesë, ajo është pronë e përbashkëve. Pra, për regullimin e asaj, paguajmë gjithë. Në rrasë se duan të djegin, le shkojnë djegin shpinë Ramës Surrel. Ajo është pronë e ti. Kjo së është pronë e Ramës. Kjo është pronë e jona. Dhe këtu parat mere nga gjepi jonë. Sa herë që këta djegin, parat mere dhe nga gjepi atyre që djegin. Po, kjo është konceptin, i gabuar. Institucionet shtetërore janë të gjithë. Letemi që shëshërojnë me veprime demonstrative, se kjo është veprim demonstrativ, si fjalve, institucionet shtetërore janë pronë e gjithë. Pra kjo është kërësoria. Mërë, ju keni shërbyrë dhe në gardë. Tani, qa duhet bëjnë me këtë rast forcët e policisë? Se tani, a rezikohen se këtu Molotovët po vazhdim pa fund. Të lutën, baje Molotovët sa më shumë, po? Forcat e policisë kanë një plan operacional të miratuar dhe po veprojnë... Jemi një plan parë kolonelit, se më intereson. Po veprojnë bazë ati planit të miratuar në strukturat e tyre. Ndërko garda, ndërhyn, bazuar në ligjin e saj, ku rrezikohen personalitetet dhe objektet në nëruajtje. Tani, po t'ishte kryeministri... Në këtë rast nuk ka rrezikim as të rojeve të gardës, as të policisë. As teritorit. As teritorit nuk është pushuar. Jo, më ato po vazhdojnë akoma, që i hedhin kanë shumë larkë, nuk i di janë... Pra, policia... Sa përseri në gjejë, janë imashet të përseritur. A, janë të përseritur, ja, pa mija të... Sepse në faktikisht hedhja këtyre nuk të regonë forcën e opozitët të rejtë. Oke, mund më jabësh pamje live, që apë ndodhë dhe... Kaloj publicitetin unë që se nuk kam më Molotov. Nuk kam më Molotov. Oke, atë e kalojmë në publicitet.